Ne mund këtë organizat dhe qëjtëm levizjave të vendos. Ne donim dhe sot duam se t'jemi levizje. Nuk e dija jemi enda jo. Por këtë synim kemi dhe kishim që atëherë. Konsiderojmë që një levizje është një organizim i cili është popullor, pra që e karakterizon masovitetit shtetar, dhe karakterit tjetër është që synon ndryshime dhe nuk pajtohet me gjendjen cilën është. Lëvizja vetëvendosje është një vazhdimësi organizatave të mëhershme. Pra Kosova gjithmonë ka pasur lëvizje. Që nga viti 1912, e mos hyje edhe më herët, flasim për periudhat e mëhershme, pra prej momentit kur është pushtuar nga Serbia, gjithmonë në Kosovë ka pas lëvizje të cilat janë organizu dhe kanë vepru kundër Serbisë. Në periudhat ndryshme kohore, këto organizata, që kanë mund t'jenë organizata shpesher jetë shkurtra për pak vite, pra ose të vritën ose të arrestohen antarët e saj, po më njerë pas saj është kriju tjetra dhe kështu në zingjir, organizat pas organizate për gjatë gjithë historisë nga vitin 1912 deri në shtirimin e Kosovës në 1999, kemi pas një zingjir organizatash që realisht e kanë kriju një levizje për gjatë gjithë kohës. Në periudat ndryshme, kjo levizje ka pas edhe metoda edhe mjetet ndryshme. Kryesisht ka qenë levizje e organizimit gjon qytetar popullor, her ka qenë e dhunshme, her ka qenë paqësore. Her ka pas kjo ngritje të armatosuna, të cilat shumë shpesh janë shumë me gjak, por pas asaj me njerë ka pas organizime tjera dhe përpjekit të vazhdushme. Atë që ka duhet them është që gjitha këto organizata, në gjitha këto periudat ndryshme, karakteri tyne është mbarë shumë edhe nga shteti anë, pra Republika Shqipëris, Republika Shqipëris, po them Shqipëria, sepse ne konsiderojmë që Shqipëria është bashkë edhe me Republikën e Kosovës edhe me pjesë tjera të Shqiptarë. Është ajo Shqipëria që është pavë në vitin 1912. Pra, vërsisht se si ka qenë gjendja në Shqipëri dhe rrethonat Kosovë, të dyja bashkë e kam përcaktuar se cili do të jetë karakteri i një organizimi politik në Kosovë. Ta zom, nëse këtu ka pas ndryshimet mëdha që ka qenë koha e Panolit, kthimi i Zogut, kështu me radhë, edhe atje ka pas rezistencë organizata kaçake, të cilat e kanë pas organizimin e vetë politik. Organizimi politik e asoj kohë është quajtur Mbrojtja Kombëtare e Kosovës. Çka ka të përbashkët me lëvizjen e vetëvendosjes, është që është organizata e parë e cila në programin e saj e ka vetëvendosje. Pra, lëvizja e vetëvendosjes në këtë aspekt nuk ka sjellë asgjë të re. Vetëvendosje kanë thënë që nga viti 1912 tek këtej, po thuj gati të gjitha organizata. A kemi sjellë diçka të re në aspektin organizativ? Jo. Kemi marrë elemente të periudhave të ndryshme, jemi organizuar ashtu si qenë organizuar ata më herët, kemi marrë tubime me qytetarë, qysh kanë marrë tubime të gjithë ata më herët, kemi pas veprime konkrete, aksione, qysh kanë pas të gjithë më herët, vendosja është asgjë tjetër për pas vazhdimësi e organizatave të shumëta që kanë qenë shkuar. Periudha e pas luftës dytë botërore, po ashtu i ka pas për etapat e saj në cilat bashkë për situatë se si ka qenë gjendje në Shqipëri, edhe atje programi i organizime politike ka qenë ndryshë. Herë kanë pas në program krye ngritjen, herë kanë pas program tjeshtë një organizim i cili mbase kur shkatërohet Jugoslavia lidhet luftë, por gjithmonë ka qenë në mendjen e cilit do shqiptar që në fund ne do ta kemi një luftë kundër Serbisë, do të lirohemi dhe do të bashkohemi me Shqipërinë. Lufta e Kosovës që ka ndodhur në vitet 98-99 është, s'mund të themi që ka fillu sakt, ndoshta pushka e parë kanë kërcit në vitin 92, a dhe mjashore një aksion,
pastaj ato aksione janë shpeshtu gjithnjë më tepër. Por strumbullari I këtij organizimi e ka rënien më herët të gjitha këto organizata të cilat I përmenda. Dhe në vitin 99 pra u kry lufta me futjen e forcave të NATO-s në Kosovë dhe me përfundimin e bombardimeve. Kjo konsideru një liri dhe shumë kush e mori që përfundoj çdo gjë. Tani jemi lirë. Disa thonin basu kry, po kanë thënë ma vonë, kërë shpallë pavarësia. Dhe që ndërkomtarët, administrimi ndërkomtarë që erdhin Kosovë, këta janë aliatët tonë dhe ne tani më nuk kemi nevoj asgjë tjetër më tejtë vojnë. Situatën gjajshme ka qenë në Kosovë edhe në kohën e fashizmit. Pra, kur patënor të pushtusit fashist Kosovë, nëse kishim e krahasu me periudhën e pushtimit sërb, ka qenë një hapsirë më e madhe, një liri më e madhe. Ne kemi pas administrat, kemi pas shkollat në gjuhën Shqipe që nuk kishim pas më herët. Dhe shumë kush për një moment ka mendu se ajo është liri. Por më vonë pastaj edhe atje janë kriju formacion të armatosën që le kanë luftu edhe fashist. Dhe në gjajshëm edhe në Kosovë. Vit pas viti u kuptu që administrata unë mikut realisht nuk është administrata jo, ne duhet të ndërtojmë vetë shtetin tonë dhe lirin tonë. Sidomos për faktin kur filloj ideja që ne duhet të futemi në procesin negociatave me Serbinë dhe të ardhmen e Kosovës ta negociojmë linë me Serbinë. Dhe pra, në 2005 në themelum, ndonë se që nga viti 2002 ne ishim një grup shokë që ishim takua së kohër dhe kemi pas takimet regullta në mezvete për gjatë tyre 3 viteve. Kryesisht kemi qenë shokë që kemi qenë në burg bashkë gjatë periudës e luftës. Jenë bashku shumë të tjerë të cilë kanë qenë aktiv në organizatën studentore. Kemi bashkëpunu po ashtu me organizatët e ndryshme ndërkombëtare të cilat e kanë ndihmu luftën e Kosovës. Dhe kësi soj e patëm kriju një rrjet të organizatave, i cili ka qenë funksional edhe gjatë luftës, që është quajtur Kosova Action Network. Dhe ne kishim idenë që ta riaktivizojmë këtë rrjet të aktivistëve shumë në gjithë botën, po edhe brenda Kosovës, për idenë që të ndalojë procesin e mundshëm që do të mund të fillonte i negociatave dhe të orientonim komplet rrjedhën drejt referendumit, drejt zgjidhjes së problemit përmes vullnetit qytetar. Natyrisht tash, për ndërkombëtarët, por edhe për partitë politike që ishin Kosova së kohe, e që e pranuan agendën që donin të na fusin në këtë devizave të vendosje, ishtë tash një forcë e cila do të kundërshtonte komplet një organizim dhe një makineri e cila po pregaditet për mesjel dhe qka trejnë. Dhe ne, që në fillum të edhe ndërkombëtare e unë mikut aso kohë, po edhe nga policia e Kosovës, që atë kohë që u I shërbim policori Kosovës. Du të përkujtoj që gjatë kohë sa ka qenë administrimi ndërkombëtar, ata kanë qenë imun ndaj ligjeve të Kosovës, ata nuk janë përgjigjë për çfarë lloj krimi që në mund të kenë kryer në Kosovë, po në anën tjetër kanë kërkuar llogari gjithmonë nga qytetarë. Qytetarët e Kosovës nuk konsideroheshin qytetarë, konsideroheshin banorë, për shkak se ishte e kontestueshme se a do të jetë Kosova shtet apo jo. Dhe ky është edhe një ndër elementet kryesore që neve na bëri që ne të organizoheshim. Dhe 2005 ishte viti kur ne filluam tani kemi organizim politik, por jashtë institucional. Nuk mendonim se duhet kandidojmë për zgjedhje, mendonim që vetëm duhet të organizojmë qytetarë dhe që ata ta bëjnë presion në duhur që ta ndalim një proces të dëmshëm. Dhe për këtë, ne fillum që krahas aksioneve konkrete të bëjmë edhe tubimet me qytetarë kudo. Shkonim në çdo qytet. Fillum dikur edhe në përlagje e në përfshatra ku do të që takonim qytetarë. Ata ishin kurios në të gjonin, por jo që shumë
aktivizoheshin dhe organizoheshin në struktura. Të rritë më tepër, afroheshin sidomos për faktin që krijohej një lidhje shoqënore dhe të gjithë pastaj futeshim në aksione të ndryshme, kishim edhe problem ballafaqim me policinë dhe kjo e bënte lidhjen mes aktivistëve edhe më të madhe se sa që thjesht se ne edhe takoheshim kështu si për sigurisht që po takoheshim, po takohemi sot, po gjithnjë më tepër fillum ta njohim njëri tjetrin në aksionet që po i bën. Duke pas aksione të vazhdueshme, aktivistët përpas që pajtoheshin në diskutim me bindje me njëri tjetrin, fillonin edhe të ishin më të afërt për shkak se ata të gjithë ballafaqoheshin kundrejt pushtetit. Pra përvoja e aksionit bënte që kemi solidaritet dhe që një aktivist ta kuptoj se ai si vetëm është i pafuqishëm, deri edhe në një aksion të thjesht ballafaqimi me policinë, kur je i organizuar bashkë, ja del. Pra kry një aksion dhe në fund përfundon asnjë mos arrestohet fare. Që ajo ka qenë karakteristike për këto aktivitete që kemi bërë, kanë qenë jashtëzakonisht të shumta në numër. Ka pas tepër shumë aktivitet. Ka pas shumë punë vullnetare. Ka pas në të gjitha qytetet tubime dhe aksione, parulla, të shkuara trakte. Pra çdo aksion bënte që trakti ynë, pikata që ne e shkruanim, të lexohej. Mediat na bojkotonin. Po kur ti e bën një aksion, ata detyrohen pastaj të t'japin hapsinën. Nëse ne do të kishim marrë një konferencë për shtyp, ose ne thjesht do të kishim me dërgu një komunikat tek mediat, si është e sigurt që ajo do të botohej, si është e sigurt që ajo do të lexojnë lajme. Po kur një aksion ndodhte dhe shoqëroi pastaj edhe me një arsyetim politik, atëherë të dyjat e plotësonin njëra tjetrën. Kësisoj numri aktivistëve gjithë një më tepër rritej dhe ne fillum të kryojmë strukturën e cila përgjatë viteve të para ka qenë strukturë horizontale. Kemi pas qendrat në përgjitha, po thuj në përgjitha qytetet e Kosovës, me një vëthecje të qendrës aty që ka qenë, por që kryesisht nuk ka qenë strukturuar vertikalisht. Kjo, ma vonë pasaj, ka fillu të ndodhë. Pra kur ka ndodhë një masivitet më i madh dhe ka qenë domosdoshme që të krijohet edhe strukturimi vertikal i organizatës. Vitit 2005 dhe 2006 i kemi pas vetëm në këto dy vite dikon rreth 1000 arrestime nga ana e policisë. Pra brenda dy viteve ka pas aq aksione të shumta. Dhe shumica e tyre aksionet kemi pasur ballafaqim me policinë ku ata përpiqeshin me na ndalë në punën në aksionin që bënim. Dhe përgjatë kësaj kohe pra kemi pasur 1000 rreth po them mbi 1000 arrestime vetëm gjatë viteve 2005 deri në fundin e vitit 2006. Por të mos harrojmë që nuk ishin aksionet ajo e vetmja pjesë që bënin që se dikush pak nësine ti do të shpresë të përmes aksionit. Por ishin edhe tubimet e shumë të takimet e regullta në grupet vogla, edhe në grupet mlo, e cilat mandej fillun të ti manifestojnë me protesta. Protesta e parë masovike që e kemi pas ka qenë e 28 nëntorit e vitit 2006. Ka qenë një protestë e madhe, e cila na pa befasua dhe vetë me masovitetin e saj. Dole njerëz e ka një shumë qytetarë. Sepse ishte pikrisht periudha e negociatave ku po diskutoheshin në vazhdimsi planet planet se cilat do tjetë marveshja në fund, pra ajo që ma vonë doli si tjetë pakoja atisari. Në gjithë tubimet dhe ligjerimin tonë, për pos kritikës që i bënim administratës unë miku dhe politikanëve të korruptu që në atë ko, kanë qenë dy pika kryesore në cilat ne jemi fokusu ma tepër, pra nuk ka pas shumë tema konkrete. Por kanë qenë dy, ka qenë decentralizimi dhe eksteritorialiteti i manastirëve. Këto dy kanë qenë, themi, linjat kryesore që ne e organizonim diskutimin tonë. Për shkak se përmes tyre dyjave, administrata ndërkombëtare dhe negociatat përpiqeshin që konfliktin historik me Serbinë, që ka qenë konflikt i shqiptarë kundër shtetit të Serbisë, që
Pushtoj Kosovën nga viti 1912 deri në fund, ta shmang, apo t'ja bëj një, ta shmang në aspektin etnik përmes komunave sërbe, dhe në aspektin fetar përmes decentralizimit të zonave, zonave eksteritoriale të kishave dhe manastire. Pra, diçka që s'kishte qenë asë njëherë më parë, mos harrojmë që në luftat e shumë të kryengritjes kundër perandorisme, në shumë prej këtyre kryengritjeve edhe shqiptarët edhe sërbë kanë marrë pjesë. Në shumë prej këtyre kryengritjeve kanë luftu edhe ortodoks, edhe katolik dhe edhe musliman. Dhe nuk ka qenë problemi etnik dhe fetar në temelin e luftës së qytetarëve të shqiptarëve kundrejt Serbisë. Ajo që apo përpiqeshin këta përmes decentralizimit dhe decentralizimit etnik, po flas të komunave të reja në baza etnike, përpiqeshin që ta bënin në shmangje në këtë aspekt. Viti 2007 ka qenë viti kur po pritej më të kurorzoj kjo marrëveshja e paktës statisorit dhe ne patëm organizu demonstratën e 10 shkurtit, e cila pashtu ka qenë demonstratë masive, po cilën policia aso kohë ndërkombëtare bashkë me shërbimin policor të Kosovës, por natyrisht aparati i dhunës vdekjeprurës në këtë rast ka qenë në durët e ndërkombëtarëve, bani që protesta jonë të ndërpritet ose të përpiqet të ndërpritet, të ndalotaj marshimi ju që e patëm me dhunë vdekjeprurës në këtë rast ku dy aktivistë të lëvizjeve të ndosje, dy protestus, Uvran, Arben Gjelatini dhe Mën Balaj, dhe 80 të tjerë u plagosë. Natyrisht kjo ka qenë një moment i rëndë për lëvizjeve të ndosje, për njëherë, pas kësaj proteste, të gjitha qendrat të lëvizjeve të ndosje në gjithë Kosovën janë thyë nga policia, janë konfisku të gjithë kompjutrat dhe pajisit që kanë qenë aty, është arrestu Albini, ju në arrestu aktivist të shumë të cetë më dhonë pasaj u liru dhe arritëm një situatë ku ta shpritej që ka do të ndodhë. Kishim Albini në burg, një presion të madhë nga të gjithë, shumë figura publike ta shpërpiqeshin që të vinin të bënin presion të këne që ne ta pranojnë pakën atisarit dhe të heqim dorë nga demonstratë. Pak ja, pas asaj organizun edhe më masovike, demonstrata 3 marsit, vitit 2007, e cila e vullosi lëvizjeve të ndosur për vazhdimin e të njëjtës rrugë të kundërshtimit Karshi, Unmikut, dhe në politikës dhe negociatave dhe marrëveshjes në Serbinë që synonin të asillin, dhe qka pati një efekt pozitiv në këtë rast. Pakë e atisarit e cila erdi për e demonstratës dhe shkurtit, në tërë dokumenti nuk ekziston të fjalia pavarësia e Kosovës, shteti pavarë i Kosovës. Dhe pas demonstratës së 10 shkurtit, atëherë u bë kjo amandamentimi i ti dokumenti dhe u shtu erdhe rekomandimi për pavarësi. Natyrisht, kjo nuk ndodhe me njëherë. U desh pasaj që të shpallët në vitin 2008. Po të mos ndodhe demonstratës së 10 shkurtit. Ne besojmë dhe shumë besojmë Kosovë që ai rekomandim për pavarësi nuk do të ndodhë. Nuk dim si do të kishte qenë rrjedha, por definitivisht ajo proteste madhe qytetarëve dhe ajo gatishmëri e qytetarëve që të vazhdohet me protesta pastaj solli këtë ndryshim që ka qenë jashtëzakonisht i vlefshëm. Ndodhi shpallja e pavarësisë. Dhe tash dikush mund të thotë që dhe thonin shumë atë që e tash s'ka ma nevoj që të kemi lëvizjeve të ndosur sepse u shpall pavarësia. Dhe cili ishte qëndrimi lëvizjeve të ndosur pas shpallës pavarësisë? Ne konsiderojmë që ky ka qenë një hap para, por njëkohësisht ka qenë edhe dy hapa prapa. Ne shpallëm pavarësinë, po shpallëm pavarësinë me një pakë kontaktisorit brenda, e cila në kushtetutë Kosovës janë dalën që të bashkohet me Shqipërinë, që në kushtetutë krijon ndarje në baza etnike, që jep të drejtën e vetës një komuniteti i cili është më pak se 5%
në Kosovë dhe kësi soj e rëson të ardhme në këti shtetit që, sa po shpam. Pro sot, mos harron që Kosova I ka këto komunat e shpallura me pakën atisarit, që janë që quhët si komunat të decentralizuara, por alisht nuk kemi të bëj me decentralizimin e vërtet mirëfillt që nënkupton ofrimin e pushtetit tek qytetarët, por alisht vetëm krijimin e përpjekjen për me kriju entitetin sërb brenda Kosovës, I cili nëse territorializuar me këto komuna dhe me të drejtën e vetës në kuvendin Republikës Kosovës dhe sidomos me këtë asociacionin që ne Zajednic, asociacionin e komunave që Zajednic është në asociacion në gjuhën sërbe, atë realisht krijohet një shtet I ndar ashtu si që është Bosna, por jo vetëm si Bosna, por edhe më keq se Bosna. Pse është më keq se Bosna? Sepse në Bosnë sot janë tre republika. Republika Serbe, Kroate dhe ajo Boshnjake. Ku këto Kroate dhe Boshnjake janë kanë bërë federatën e tyre. Pra kemi federatën Boshnjako-Kroate dhe kemi Republikën Serbe. Po që të trija kundrejt njëna tjetër se kanë të drejtën e vetës. Dhe që të trija mund të blokojnë njëra tjetër. Por me që ratë janë të barabar të kashin njëra tjetër. Në ndërsonë në Kosovë dhe do të kemi këtë entitet në Serbë. Me këtë shumicën e dyfisht në kuvend që është drejta e vetës, realisht do të bije që ne gjithë ne të jemi dy entitete të pa barabarta ku ata gjithdoherë do të kenë mundësi të furzimit të gjëgjeje në Kosovë. Dhe për këtë, ne edhe pas vitit 2008 vazhdojmë aktivitetet tona, fillimisht u kriju një përshtypje që Kosova tani më është e pambarë dhe nuk ka nevoj për aktivitet. Dhe për një periud disa mujore u kriju një iluzion që në base zdo të ketë ma nevoj për një levizi. Dhe betëm një grup aktivist është pak më I vogël në numër sa që ishim maherë. Por që vazhdum me njerë punë sëpse ishim binët që është e pashmangshme që ne të kemi balafaqime të reja. Dhe me njëherë që në vitin 2008 në vjeshtën e ati viti e patë një aksion të madhë kundër marrveshjes 6 pikëse, kundër 6 pikëse të Bankit Mundit që përpiqesh tash që edhe një herë shtetin e Kosovës ta fuste në negociata të reja me Serbinë. Dhe natyrisht, ne ishim të bindur që sa herë ne të shkojmë të ulemi me Serbinë, ne do detyrohemi të bëjmë kompromise me shpresën dhe me premtimin që në fund të atyre negociatave do të kemi njohje nga Serbia. Pra, përderisa ulemi me Serbinë si palë të pabarabarta, ku ne nuk njihemi nga ta, dhe ata janë shtet, dhe ne detyrojmë të bëjmë kompromisin ndaj tyre, ne gjithmonë e thellojmë ndarjen brenda Kosovës dhe e de funksionalizojmë edhe mëtej shtetin e Kosovës që tash me këtë idejën e kësaj Zajednicës. Tash, kemi arrit në pikën kur lëvizjave të vendosje për gjatë këtyre aktiviteteve të vazhdueshme në për demonstrata aksionet të shumta është masivizu jashtëzakonisht shumë, I ka strukturat e veta në gjithë Kosovën, I ka pikat pothuaj gati në çdo fshat, në çdo lagje të qytetit dhe kjo ndarësi po shkon gjithnjë në rritje. Çka ka të veçantë në këtë periudhë është që në vitin 2010 pas masivizimit që lëvizjeve të ndosje e pati, ne konsiderum që mjeteve jashtë institucionale tja shtojmë edhe ato institucionale pra të futemi në kuvend dhe ta kemi zërin në parlamentin e Kosovës. Ky ka qenë një moment tjetër kritik, pra nëse ka qenë viti 2007, viti veçant për levizënve të vendosje, vit kur është konzeru sa do të mund të vazhdoj pas gjitha të saj dhune, terrorin ndaj saj, a do të vazhdoj më tej, ne dolim edhe më të fort mbas asaj proteste. Dhe ka qenë pasaj viti 2010, kur ne po vendosnim që futeshim në garë zgjedhore dhe të jemi pjesë e kuvendit. Aktiviteti jonë pa të bërë që ne të kemi bukur shtrirje të madhe dhe ndikim të madhe të qytetarëve dhe pritje që ne të kemi rezultat. Ndërsa kundërshtarët politik synun që përmes Uleksa soj kohe të rihapim prapë çështjen në lëndës Albinit që e kishte nga viti 2007. Në base do të mund të apërshkruj procesin gjyqësor të Albinit në vitin
2007-2008, kur ka qenë i arrestum për gjatë atyre 11 mujve, në arrest shtëpiak dhe në arrest në Burgshu, si pat përfundu ki proces. Albini refuzonte që të marrë avokat, pa unë do dalë në gjysh dhe unë do të ambroj vetën ti, dhe rëzdu para avokat. Në ndërkohë që akuza që i bëhej ishte një akuzë cila mund mbasilis mund të dënoj edhe deri në 10 vite burg. Dhe ishte i obliguar gjykata që të siguroj avokatin mbrojtës atë. Ky refuzon të të kishtë avokat dhe ata tash impononin avokatin e vetë që Albini e refuzon. Shumë prej tyre avokatëve përpiqeshin që ta bënin punën avokatit edhe përkundër dëshirës Albini që të mos ketë avokat. Dhe kam gurja ti që se cili avokat i jep dorheqje, soli në një cikl të dorheqjeve të avokatve ku gjykata ndërkombëtare aso ku e emron të një avokat, a i vinte në gjykat, që atë dit me njerë jep të dorheqje, pagun të një gjob për 200 eurosh dhe atë dit përfundon të seansa. Në seansën tjetër, se në një avokat tjetër, vinte avokati prap atë dit, jep të dorheqje me njëherë, e pagun të atë gjobën shkonte. Dhe kështu, u zavendësun mbi 7 deri në 8 avokat dhe në fund gjykatës ndërkombëtare ka qenë Salus për mbukët italian, kërkojnë nga kryetari i odës avokatëve, tha në rregull, na sill avokat tjetër, këtë tha nuk ka të tjerë më. Tha mirë atëherë, ti do të jesh avokati Albinit. Tha mirë, po vi, tha po e në shuj që do të jem avokat, dhe po jap me njerë dorheqin, dhe po e paguj gjobën dhe prej me më mos kërkojnë avokat të tjerë. Dhe kështu që ushtarën të gjithë avokatët në Kosovë, nuk ishte ma kur që dele mbron Albinin. Si pas ligjit nuk mund të kishte avokat ndërkombëtar që vinte nga një vend tjetër. Dhe gjykatësi nuk diti që atë bënd, tha në regull thaj pezullojnë procesin deri në një afat dhe Albini shkon në shpi. Dhe kësi so erdi Albini në shpi. Pra, kam gulja që shkoj deri në fund, edhe për kunder dënimit që mund ta marrë. Pra, një i burgosun shpreson që do të ketë dënim më të vogël, shpreson që të lirohet. Dhe nga shpresa që lirohet, ai përpiqet të gjejë një avokat. Grumbullon para ta paguajë atë me shpresën që do të kalojë sa më lehtë. Po në këtë rast, më nga përvoja edhe e burgjeve që e kishim që nga koha e Serbisë, ku shumë herë burgosin të refuzonin avokatët dhe refuzonin të ta njihnin gjyqin, edhe në këtë rast, Albini refuzon të njëtë e gjykatë ndërkombëtare të Unmikut në Kosovë, e po ashtu refuzon të që të mbrohej ligjërisht nga një avokat, sepse në konfirmon të që ai vetë vetëm me dekarimin e ti më mbrohej. Po kjo këmgulli në parimin e ti soli këtë rezultat. Dhe që ka ndodhe pasaj në vitin 2010, erdhe e Uleksi në vend të Unmikut. Landa e parë, kjo gjykatë e Uleksi që ndërmore ishte pikrisht kundër Albinit. Vetë që të njiknin, që të ndiqnin krimin e korupcionin që për atë patën deklaru shumë, ata që ka bonë, lëndër e parë e fillun me Albinit. Pse ndodhë kjo? Ishte pikrisht viti kur ne patën vendosë tani ma që ne do të merrim pjesë në zgjedhje. Momenti, pra vendimi për të marrë pjesë në zgjedhje ka qenë një vendim bukur interesant brenda lëvizjes. Sepse e gjithë organizata kishte ishte ndërtu me idenë që ne nuk do të marrim pjesë në zgjedhje, por ne do të bëjmë presionin kështu në rrugë. Dhe pastaj patëm filluar diskutim në të gjitha pikat, në të gjitha qendrat e lëvizjeve dhe ndohë që ku do në përforume, nga disa herë rresht, dhe sa në fund, u morë një vendim që dakord do të marrim pjesë në zgjedhje. Ishte pra vendimi më i diskutum brenda organizatës e lëvizjeve dhe ndohë në të gjitha nivellet, ka qenë vendimi për marrin pjesë në zgjedhje. Ata e ponë që do të ndodhë kjo, dhe qka bënë? Me njerë, e ngritën Londën kundër Albin Kurtit dhe të tunë që prapë në momentin kur ne do të pregaditemi që të marrin pjesë në zgjedhje, mos jetë Albini fare. Në fundin e vitit 2010 pritet që të ndodhë në zgjedhjet parlamentare. Po Albini nuk arritën ta kapin. Dhe për disa muaj rresht, ajo që fshihej realisht, kishte kujdes
e shtoj kujdesin. Për gjatë mujt e parë të vitit 2010, vinte në lëvizje, në zyrë, ose dilte, por me kohën pasaj filloj edhe për cilja me madhe edhe për pjekjet e vazhdush për të arrestu. Në prill të vitit 2010, në një varrim, këtë ras ka qenë varrimi... Si varrimi ishte? Varrimi, në këtë ras ka qenë varrimi babës. Albini kishte kujdes nuk dilte, pa i ka pas një raport bukur të afërt me babajnë tim dhe tha që unë do të vijë, nuk mund të mos vijë në varrim. Mori pjesë edhe në atë komemoracionin, majtë edhe një fjalim, dhe erdhe në varrim drejt. Aty u pa, dhe me njëherë policia erdhe dhe rrethoj gjithë procesën e varrimit. Dhe i tash që punë të kapotkrymi ceremonia varrimit, të përpiqen të arrestonin Albini. Dhe ashtu bon, ata o mundu me ashtu, aty ka qenë përleshja e por në të cilët edhe ne kemi godit policisë. Pra deri atëherë ata na kanë godit neve, na kanë arrestu, po aktivistë televizës nuk ja kanë kthy dorën policit Kosovës, për shkak se për posë që kemi qenë pasor, kemi konzëru që ne nuk mund të konzërojmë policin e Kosovës njëjtë si kur policin e Sërbisë dikur që janë krejnë goditjen ose i kundërvijenin me forë. I vetëmi rast i parë mbase, ku kemi pasë përleshje dhe ku pjesëmarrësit në varrim, qytetarët të gjithë pasën sulmu policinë dhe pa e patën zerë Albinin prej dore dhe arritën me hecë, me nxjerrë dhe u largu Albinin, për aty ka qenë ky rast. Po ky ka qenë një rast interesant për shkak se kjo ishte një bumerang për pushtetin, edhe dështuan me arrestu, edhe u turpruan në farë mënyrë sepse sulmuan qytetarët në varrim. Gjë që s'kishte ndodhur as kohë në Serbisë më përpara. Qeshori i vitit pasë i vitit 2010 që i bie jo qeshori po fiks 12 qeshori, data 12 qeshori, pra tash 9 vite po i bie. Albini vendosë që të kthejë në zyrë, ma një konferencë për media, dhe ne presim që do të ketë edhe tentativë tash për arrestim. Po në atë konferencë do të publikohej lajmi që ne do të marrim pjesë zgjedhje. Na kujtohet atëherë që pa ndërhyj policia me njësi speciale, ka pas një përleshje në zyrat tona, e patën i arrestun shumë aktivist, shumë tjerë u lëndun, arritën me kap Albinin, nxorën nga zyra. Dhe tash, ne me të në një situatë dëshfru, se të themi, që ka ndodhë me njëherë, të gjithë aktivistët fillun ku do që gjenin makinat të Euleksit, fillun me i përmbys, dhe u kryu një situatë tensioni i matë të qytetarë dhe ishin të gjithë të gashëm për protesta masive, të cilat ne ma nuk po i kishim në kontrolë. Fillun të vinë, këforit e këne dhe nga pysin që ka do të ndodhë, sepse pon që ku do fillon të përmbysëshin makinat e Euleksit. Ne e thamë, ne do të kemi shumë shpejt protest, nëse nuk e lironi, nuk dim që do ndodhë. Nuk vanoj, ma pak se 3-4 dit, u dhe tyrun prap të lironi Albinin. Dhe kjo ka qenë, themi, një moment, krejtësisht tjetër interesant i lëvizjes, ku prej ati momentin e fillum të kryojmë ato këshillat për zhvillimin e qendrës, për cilja e pasaj dollën strukturat, dhe brenda më pak se 3 mujsh arritëm që për se cilin qendër t'i kemi në tërsi për mbi 3.000 derin 4.000, ka qenë rrët 4.000 njerës të organizum për zgjedhje. Në ato zgjedhje kanë orë një numër jashtëzakonisht i madh i aktivistëve vullnetar nga Republika Shqipërisë që kanë punuar në sekretariatin organizativ dhe në shtabin e zgjedhor të vitit 2010 dhe në ato zgjedhje lëvizjeve vendosën doli me 12 deputet. Tash, me kalimin e këtij momenti, për një herë fillun edhe ndërkombëtarët vinë të na takojnë. Deri atëherë nuk na takonte askush. Kudo një strukturë që e kishim televizjes e që shkonin në ndonjë pikë karburanti, themi, që dikush në ndonjë pikë karburanti vendoset që një herë në muaj t'ia jap nga një rezervuar të karburantit për makinë, e identifikonin pushtetin dhe shkonin te ata
ndikonin që dhe gjithë pasaj tërhiqesh nuk guxojmë as të ndihmojmë në asnjë mënyrë, do të thotë që përfitimin na ndihmonin fshehtas. Pator puna që deri I qisnim I vendosim 2 euro naft, makinës dhe kërkonin fakturën. me pas atë fakturën. Absolutisht nuk na takon të askush në ndërkombëtar. Të gjitha mediat na sulmonin vazhdimisht. E vetmi mjet komunikimi që kishim ishin tubime. Tubime nuk I ndalim. Kudo, në për fshatra, në për lagje, organizojnë tubime, takoshim me qytetar. Pas vitit 2010 ndryshoi gjithçka. Për njerë fillun tash na takojnë ndërkombëtar. Por ne dinim që edhe ky takim nuk do të jetë gjatë. Sepse nëse ne nuk do të ndryshojmë, ata do të përpiqen të na bojkotojnë sërish kur të vinë zgjedhjet tjera kështu më radh. Po gjithmonë në cila do zgjedhjet që kishim ne patëm ngritje. Çdo vit që ka ndodhur. Ne I shënojmë edhe për vjetorin e lëvizjeve të ndoshe, po jashtë zakonisht e shënojmë edhe 10 shkurtin për vjetorin e demonstratës ose 10 shkurtin. Dhe është pikë reflektimi për me pas se çka ka ndodhur gjatë vitit. Çka kemi bërë, sa aktivitete kemi pas dhe si është zgjeruar struktura. Çdo vit kemi pas edhe pika më tepër, edhe antarësi më tepër dhe shtrirje më të madhe. Tash jemi në një situatë kur ne I presim zgjedhjet prapë në ndodhje. Prej vitit 2010 e deri tash kemi qenë edhe në kuvend, e kemi pas edhe Prishtinën, kemi pas edhe këto të lashtë të brendshme, kemi pas protesta shumëta, demonstrata ku edhe kemi qenë në kuvend, pra deputeti I lëvizjeve të ndosje ka mujtë me qenë në kuvend, për një herë më thirë prej aktivizve të lëvizjes, duhet dalësh jashtë, sikur qysh pa ndodhë mu njëherë, se deri atër isha aktivist në për aksionë dhe 2010 u bona deputet. Dhe në mbledhët komisionit, vjen mesazhi, duhet dalësh me njëherë jashtë. Kur del jashtë, futi në një furgon, edhe keme shku diku në kejat, jeme me këto sako, dhe merë vesh që keme e përbys një kamion, tash jo ma makina tjeshtë, po keme përbys kamion. Pra, aktivisti vetëndosës, pavarësisht ta ka qenë deputet, apo thjesht aktivist gjithmonë ka qenë pjesë aksionit. E çka është më e rëndësishme? Lëvizja vetëndosje ka pas rritje të madhe, sepse një aktivist I dal para ti në momentin kur ka ballafaqim me polici. Nuk mund të jetë një aktivist I ri, aktivist I devotshëm, nëse urthecën e tij është që ngelet mbrapa, ndërsa ky është tek ballafaqimi. Pra nëse në ballafaqim nuk është po e njëjta marrëdhënie, e cila është edhe në organizatë në kushte normale, atëherë nuk ka organizim. Ky solidaritet ka shku gjithnjë në rritje, sepse cili do aktivist me tjetën kanë qenë bashkë edhe në ballafaqim, bashkë edhe në tubime, edhe në krem ta çfarë kanë mund. Nëse ka dikush në një pyetje mbas së zgjata, ka shumë histori për me tregu, po ka pas aksione shumë interesante të bukura. Jo, unë vetëm unë e di që për ty është e rëndësishme, po më që ta bëm ti një aktivist, do ja thjesht informoj edhe njerëzit për pozicionin tënd, se nuk e përmend aftë ti. Tribuni është deputet në mandatin e tretë në kuvendin e Kosovës dhe është përndryshe arkitekt dhe urbanist në profesion dhe arkitekt restaurator I punësuar edhe në organizata ndërkombëtare. Kështu që devizja si thua është e ka përpirë duke e hequr nga këto angazhimet e ti të zakonshme si pas studimeve dhe karierës që ka patur dhe ato angazhime dhe ato njohuri që ka patur si profesionist I ka sjellë më tej në vizë sot është edhe në Komisionin për Planifikimin e Territorit në Parlamentin e Kosovës. Këtë do të thotë edhe punë. A qen dhe drejtori urbanist? Drejtor në komunën e Prishtinës më herët kur qeverisja nga vizat të vendos. Si, kam pas dëshirë me qenë vetëm arkitekt, po Nuk ka qenë mund. Do ta themi edhe lëvizjen duke nisur në çfarë moshe? Lëvizjen, jo lëvizje vetë vendosë. Jo, ato organizata që I përmenda më herët, familjarët e mi, jo vetëm të mi, në Kosovë kanë qenë përfshira kudo, po saron që vetëm gjatë prej vitit 81 e deri në vitin 90,
kanë qenë dikun në Kosovë 700.000 persona të trajtuar nga policia. Pra Kosova ka qenë jashtëzakonisht dinamike për gjatë viteve. Edhe në vitet 70-ta, 80-ta, ku do ka pos organizata të shumta, sa i ka arrestu, sa i kanë arrestu, për njerë ke pos një proces gjyqësor me nga 20-30 veta, me njerë mas një avë është arrestu një tjetër, është kriju një organizat tjetër, numri i përfshirve në lëvizje ka qenë jashtëzakonisht i madh. Pra, Serbia i ka pos 100 vite, e ka pos gjithat makineri të luftës, gjithat shërbim, inteligent, ekonomine të gjitha dhe ka pos potencialin e pjot për me e zhduk, me e zhduk shqiptar nga vendet. Vetëm 1912, gjysma e popullatës është dëbu nga Kosovë. Kjo gjysma tjetër është përgjysmu edhe njëherë deri në vitin 1921. Por prap, pas luftë të periudha Rankovicit, mbi 300.000 të tjerë janë dëbu prap. Kështu ka qenë periudha Milošević të gjithmonë. Pra, dhe për kunder gjithë ati terrorit vazhdushëm që ka qenë, prap shqiptarës aty shumic dhe ka qenë aty gjallë, lëvizshëm të organizum dhe në rezistencë për hershme. Pra, vitaliteti i shqiptarëve, si atje, si këtu, ka bo që ne nësot kemi edhe për kunder terrorit ma që kënë posë. Unë kom posë fatin mu angazhu në lëvizje në vitin 1993, 1994, Fillimin jom antarësu të amam. Ka qenë Lëvizja Kombëtare për Shërimin e Kosovës. Atër kam qenë 18 vjeç. Kur jam kyç, mirë po. Nga mosha 14 vjeçare kam qenë në kontakt vazhdushëm me organizatat. Nuk më kam pranu se kam qenë shumë i vogël. Kum pas fat që dajën tim, afrim zhitin me qenë në kontakt me atë dhe me shokët e ti që ka qenë ndër udhëhecë të Lëvizjes në vitet, fundën e vitet 80 dhe kësisoj si unë e plot tjerë kam i qenë kontakt me Lëvizje dhe ka qenë e pashmangsh me një gjatë tjetë. Babaj ka qenë maherë në vitet 60 dhe 50. A prim zhitia kur u vra? 89, vitin imë në 89. A primi ka qenë sekretar i Lëvizjes Popullore për Republikën e Kosovës dhe është vra në nëntor të vitin imë në 89 ku kanë tendu me arrestu, e kanë rrëthu, së është dërzu, sikur që malçtafa këtu e plët, e konzërujnë nësi një që malçtafi këtë thovë. Nuk janë ka i shumë këtu, të ja, nuk është ashtu. Në e s'ka gjë, ti me shtu po, ti ura e shtove në 97? Nuk është ashtu po. Kështë qenë kjo organizim, po të mos këshin qenë rojnë të edhe këtu. Kur të arrestu në 97? Unë jam arrestu vitin 1997, po në janar të vitin 1997. Po lirove në 2001. Në 99 ishte shkriru Kosova. Po pre 99 dhe në 2001 qenë në burg pas qëllim Kosova. Ku ishte burgu? Nish, me Albini kam qenë burg. Nish, Albini ka qenë në përshar eft në burgun tjetër. Po kemi qenë shumë prej shokëve që sot jemi aktivist në Lëvizje, kemi qenë bashkë në burgën e Nishtë. Një do në thëmë herën tjetër në atërgosh 2010 e këtej. 2010 e këtej e... Të zyra, të zyra, se të një salë tjetër, ose këtu në basë. Muna, qka kësha dosh me potencu ma të e për është një aktivist, ne kemi pasë organizatat e ndryshme në periudat ndryshme. Një organizatë e cilja nuk e ka programin e qartë politik, shumë letë bëtë instrumenti një i dikujtë. Sigur një aktivist i cili nuk është personalisht i qartë politik, sa do që tje trim, bëtë trim i dikujtë, truproje dikujtë. Përndaj aktivisti jonë, sigur se organizatë e duhet parë të këtë qartësin politike, dhe kjo është kushtur, jesë akoni shumë në rëndësi në Lëvizje, dhe kjo shtrirja i dhe ligjerimit politik ka shku edhe përmes shkollës politike, edhe përmes tubimeve, po ka qenë edhe takimit individual një për një, dhe kjo ka qenë shumë rëndësishme. Pro kjo është njëni aspekt. Aspekti tjetër ka qenë struktura dhe disiplina brenda organizatës. Pro,
edhe lëvizja vendosje ka qenë organizume për herë. Dhe ka pas në strukturën e vetë. Qoftë ke qenë e thjesht e nivellit horizontal në ato vitet e para, qoftë ma vonë me një hierarki të brendshme. Po pashtu e ka edhe komunikimin me qytetartë, i cili edhe të organizata, edhe të aktivisti është jashtë zakonisht i rëndësishëm. Një aktivist, kur bëhet antar i lëvizjeve të vendosje, mund ta ketë emrin ta zëm lull, mbi emrin kush e di si, po kur bëhet antar i lëvizjes, bëhet ky lulli i vetëvendosjes, si thonë, edhe fillon e merr atë nofën i vetëvendosjes, në lagjin e ti, a fillon tash me qenë pasqyra vetëvendosjes. Ka më mbarë shumë prej ti, se si ka me komunikuaj në lagjin e ti. Organizata ka më mbarë nga ajë. E njëjtë edhe komunikimi organizatës me qytetarë. A kemi me pas tubime, apo kemi me komuniku me ta vetëm për mes medjave, kjo e përsa. Ne nuk kemi ndalë asë njëherë në takimet të drejtë për drejta me njoftë të gjithë qytetarë dhe me i pa problemet të tyne konkrete. Jo vetëm të natyrës të jetës përdyshme, po edhe politike, edhe në gjithë aspekt. Dhe aspekti tjetër ka qenë veprimi konkret. Një organizatë e cila nuk veprën. Ne kemi pas organizata shumë të cilat kanë ditë për qenë me pas programe, me pas strukturë, po të mos veprojnë. Dhe që ka ndohë me to? Një pasivizu me kohën, një ndetru me qenë me silë dhe gjonë në demagogji. Njëtë edhe të aktivisë lëvizit. Një aktivist vazhdën tjetë në lëvizit gjatë nëse ka me mbajtë aktivitetin në vazhdimësi. Cili do aktivist i ri që ka orë lëvizjeve dhe ndohë që nuk ka pas dallim me aktivistin e ma të vjetën. Ndonë se ka pas në një përpjekin që dikush për aktivistin e gjithër të thotë, unë jam nga kjo vetë me lëvizjeve dhe ndohë që kjo ka qenë prapë diska cilë është godit me nda lëvizjë, sepse s'ka pas shumë rëndësi me aktivistin i cili sa po antërsohet njëti ka qenë i barabartë me të tjerë. Pra qëto, katër elemente kam bo që në lëvizja me qenë lëvizja cila nuk devion. Kur komunikon me qytetarët, nuk lojnë ata me deviju. Kur vepran, ti kemë ushtri dhe më forsu në vazhdimësi. Strukturimi i brendshëm, komunikimi i brendshëm ka me të bëjë që ti kesh në funksion. Dhe gjitha këto, pa qartësinë politike dhe pa programin politik, janë dështim në po. Falënderoj shumë nëse... Só de mim, mas sim, só de mim.